parashikimi i motit për sot, rreshtjet e shiut do të mbizotrojnë vendin. Vranësira të dendura të cilat her pas here do të sillin rreshtje shiu dhe dëbore, do të mbizotrojnë motin në vendin tonë gjatë paraditës së sotme. Meteoal parashikon që mesdita dhe kryesisht mbrëmja të sillin intensifikim të rreshtjeve në territorin shqiptar. Rreshtjet e shiut do të vinë kryesisht për shkak të rritjes së temperaturave. Temperaturat e ajrit do të pësojnë sërish rritje në mëngjes, por mbeten konstante në mesditë, duke luhatur vlerat ditore nga -1°C në 13°C. Era do të fryhe fort dhe me shpejtësi deri në 70 km/h nga drejtimi jugor, duke krijuar në det dallgëzim mbi 6 ballë. Thank you.